Mirë mbrëma të gjithëve, ju përshëndes nga studio e programi doktorin në familje në ekranin e të vështatës. Sot së bashku me mikron specialist të ftuar, do të flasim për anemin gjatë shtazanis. Periuda e shtazanis si e në trupin e një grua e ndryshime fizike, hormonale dhe metabolike. Mundësia që një grua të zhvilloj anemi gjatë kësaj periude është prezente sa shpeshmi e këtë e konsiderojnë atë si anemi fiziologike, pasi nevojate në nëzdefetosit për hekur, vitamin B12 dhe acid folikë, Rriten javë pas jave. Ndaj, për të mbajtur situatën në kontrol, është mirë që gjithdo grua shtatë të përdor suplemente të cilat duhet të jepen vetëm në në këshillën e mjekut. Për të folur për anemin gjatë shtatë zanis, kam tëftuar në studio doktor Shkëlqim Balili, doktor i shkencave mjekësore, mjekis specializuar për obstetrik, ginekologi, diabetologi dhe ekografi. Doktor Shkryqimi punon pran ambulancës së Spitalit Amerikan Vital, si dhe pran klinikës të ti private alfa për konsulenza ginekologike. Doktor Shkryqimi, mërë se vini sërish në studion tonë. Mërë se vë gjitha. Sot du të flasim për anemin gjatë shtetëzanis. Po. Pa. Së pari mund nga të regoni, qëfar është anemia në tërsi? Unë duat ju përshëndes juve, sepse kjo është një temë shumë e rëndësishme, është një temë shumë e gjërë, dhe unë mund t'ju them si mba studimeve të fundit që gati mbi 20-25% të shtadzanive që faqet anemia, që anemia. Në konceptin shkencor të përgjithshëm, anemi do të quhet kur hemoglobina e gjakut është me ullët se një mëdhjetë në qoftë se hemoglobina është me ullë se 11 mg për 100 mililitra, atëre do themi që këtu jemi përbaz një anemije. Ndërkohë që vlera normale duhet të jetë? A, vlera normale është 12-16, mm -hmm. varet si në basë reagenteve të laboratorjeve të ndryshme, Ta. por në konceptin e parë, një hemoglobin që është në 11 konsiderojët anemi, mm -hmm. dhe një hemoglobin që është në 7 është urgjens. Pa. Urgjens. Kështu që kjo shpreh vitalitetin, shëndetin dhe jetën në kuptimin e saturimit të oksigenit në tru. Pra, ushqimin. Jo ushqimin që marim ne, po shpjegon urin dhe vuetjen qelizore të trurit. Sepse hemoglobina është i vetëmja, e vetëmja protein e cila që ndronë në një eritrocit dhe që vetë hemoglobina ka në gjyrë në kuqe dhe është me një funksion shumë të rëndësishëm për transportin e oksigenit që e merë nga pulmonet, në gjak, nga gjaku, shkonë në tru dhe në përmjet difuzionit hynë oksigeni dhe del gazi karbonik, pra bëhet aji që që në i difuzionit. Dhe në të gjithë në ko, hemoglobina ushqen të gjitha proceset fiziologike indore. Pra, një njëri, ose një grua shtazane që vuan nga në mija, ka një uri indore, uri qelizore, dhe në shtazani mund të themi që ka një vuajtje të vetë gruas, ka dhe një gruajtje, një vuajtje të fetusit, ose të fëmijës që ajo e pregatitet për të lindur. Mm -hmm. Cilët janë e ato element të gjako të cilët përsaktojnë prezencën e anemis të kënjë grua shtatë zënë? Atere, gjaku në pasqyrë e gjakut, ose në referencë në gjakut, janë disa përbërës. Mm -hmm. Gjaku, juve e kini par vetë, ka njërë të kuqe, një njeri duhet të ketë 3, 4, 5, 5 litra gjak në mm -hmm. trupin që në vetë. Në që qarkullon në organismë të të Gjaku quhet organ, mm -hmm. është organ në vete, si gjithë organ të tjera, është organ i mbyllur, i cili gjatë tërë jetës qarkullon, dhe ma ndej dhe njërzit që apin gjak bëjnë shumë mirë, sepse rifreskojnë, rifreskojnë fiziologjinë e gjaku. Gjaku Ka dy, me... ka, dy reja, po. ka. ka dy pjesë të rëndësishme. Ka dy pjesë të rëndësishme. Ka dy pjesë të rëndësishme. E pare janë element të figuruar dhe e dyta janë plasma. Plasma e gjakut. Plasma është sasja proteinik e gjakut dhe element të figuruar janë eritrocitet, janë leukocitet, janë trombocitet, janë dhe fo... në, në, në... Kjo është situash formule e kuqe gjakut. Mm -hmm në formon leukocitare, ose në pjesën e barë të gjakut, që bëhen leukocitet, të që shpesh mje ku kërkon leukocite me formon leukocitare, pa. hyn gjaku komplet që është eritrociti, hyn leukocitet, hyn trombocitet dhe retikulocitet që fatkejësishtë, eh, duha të shprej, nuk bëhen në laboratorët e Zakonshme, në zakonshme, në analisa zakonshme. Një njeri shkon për të bërë një egzaminim hematologjik që është hemograma, mm -hmm. jo më tashme në grupi gjakut, po quet hemogram, dhe absolutisht nuk bëhen retikulocitet. Përse anë ka që të rëndësishme vlera këtyre retikulocitëve? Ta që i retikulociti ka një rëndësi shumë të madhe mm -hmm. për dy arsye. E para, retikulocitet janë eritrocitet të reja, janë akoma pa bërtham, janë akoma pa formura, kanë një formë në pamje, në formë në rjetës, mm -hmm. dhe këto gjurosen me violet. Dhe këto retokrocitet kanë 2.5 dhe 5% në sa mbajmën që do tjenë në, në organizme e njëriut, që qarkulojnë dhe që tregojnë së pari rritmin E, e eritropoezës ose e edhimbjes të, të prodhimit të, të ruzëve të kuqe. Fa. Edhe e dyta të regon në mënyrë të vlerësushme funksionin e rëndësishme të prodhimit të eritrocidëve nga palca e kockave. Pra, të regon Kështu që, që të palca e kockave funksionon mirë. Dhe kjo, që thati ushme drejt, mm -hmm. dhe kjo vlen për të ndjekur në mënyrë e, të drejtë një gjendje pas një anemie. Për të ndjekur anemin. Pra, në një anemi duhet lexuar dhe, dhe duhet shifruar dhe retikulacitet. Po si po si Tjetër, tjetër, element i rëndësishëm në pasionin e gjakut është hematokriti. Po. Hematokrit është shumë i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm. Hematokriti është ë në qoftë se ë hemoglobina të regon sasin e hekur në gjak, mm -hmm. hematokritit të regon sasin e eritrociteve në 100 ml gjak. njak. Dhe hematokritit do tjetë nga 25 dhe në 50, dhe në 55. Një hematokrit në 30, mm -hmm. 37, në 30, të regon që ka një anemi, ka një suficiencë të qërkullimit gjakut, ka një suficiencë të përmbajtjes të eritrociteve, të përqindjes eritrociteve, të përshëndrimit, të koncentrimit, të, po të, të, koncentrimi, të, të këtyre të eritrociteve në gjak, po? Të 100 ml të tërë. Pasta janë disa element të formulës i gjakut, që të regojnë përqindjen e volumit korpuskular pa. dhe përqindjen e hemoglobinës në eritrocit. Ajo që ka shumë në është, në qoftë se hemoglobina është në vlera normale, dhe hematokriti është në vlera normale, si dhe përqëndrimi korpuskular që ka hemoglobina në një eritrocit që do tjetë të jetë 80, bëj 80, atere me themi që saturimit trurit është në gjendje normale. Po ka që sa ju, që më thatë, është edhe vlera e formulës leukocitare. Mm -hmm. Në formulë leukocitare është leukociti, neutrofil, është bazofili, ozonofili, leukociti, bazofili. Këto janë shumë të rëndësishme për të mm -hmm. matur, për të deshifruar, sepse këto janë të regus të shumë problemeve që ka një riu. E para, ose që, që faqen anemi, kush mund të jenë? Të parat janë fenomen të alergjike, mm -hmm. të dydat janë rënja imunitetit të organizmit. të tretat janë artritet, është reumatizmi ose artriti Elematoid. reumatoid që është mm -hmm. një smudje autoimmune dhe që ka të gjithë me ulljet leukocitare. Që që e, formula leukocitare, thash, formula, trombocitet, pas janë shumë të rëndësishme, sepse është elementi bazë i koagulimit gjakut, pra e koagulimit gjakut. Dhe ne shpesher në shumë të smurë të cilët vuen nga aparati kardiovaskular, si që është për shumë aritmit e tjera, të cilat kërkohet si ishtë nivelli i koagulimit, sepse mund të formohet trobe brënda vazave ose brënda zërës. Dhe për këtë bëhet një analizë që quhet INR-ja, që përcakton nivelin e koagulimit me mjekim dhe pa mjekim. Dhe ky është funksion fiziologjik të trombocitëve, cila të cilat duhet të jenë nga mbi 150 mijë 400 Po sedimenti, që fërë vlerë ka në po, bon, formullën e gjakut? Po, sedimenti është një procedurë shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme, e cila duhet të shëqëroj hemogramën, mm -hmm. unë po e qoj hemogram dhe shi, nuk do të thejmë me gjakë komplet, sepse e mi qindë vetë për para. Pra, në hemogram futet edhe dhe sedimenti. Sedimenti është, në fakt është Në kuptimin shkendësor dhe mjekësor, do të thotë shpejtësia e sedimentit të leokoncideve, shpejtësia e sedimentimit të eritrocideve. Dhe kjo, kjo sentimentim Oso matet persidimit. për një orë, për një orë, në një tubë kapilar dhe shikohet sa ka për një orë. Ke burat është diku ke 7, ke 10, atë e gratë e kanë diki pak më të lartë, 10, 12, po bërda këture shifra dhe shërëmbajnë. Tani, kjo qëfar të regon? Qëfar vlerësoni? Kjo ka të regon problemet e infekcionit së parë, mm -hmm. gjithë inflamacionit. Të regon problemet e anemis. Mm -hmm. Të regon problemet tjera të anemive të lindur. Në problemet e anemis, kërritet apo ullet, si se Në të gjitha rastet e e ulljes, të animi, mm -hmm. në anemi, dhe rritjes të problemet inflamatore. Në gjitha problemet në inflamatore, probleme inflamatore. Në artriti romatoid, në mm -hmm. artritet, në smunet e heparit, në smunet e organeve të ndryshme dhe kryesisht në në inflamacionit e tjera që ka në organe dhe në organe të tjera, të organizme, të më thënë, të regonë që gjëndjet vërgri pale, gjëndjet pneumonisë, dhe ka një rritjet sedimentit. Të regonë që ka një ullje të forcëve të autoimune dhe që në fakt organizmi është në reakcion ose është në veprim me një, a, me një agent tjashtër. Po në këtë, hynë edhe një egzaminim tjetër i gjako që që proteina C reaktive. Pa. Proteina C reaktive, A për për raja, që gërë, e gjemë me iniciale. Pëcëreja është uh -huh. një që të regon aktivitetin e leokocitive, ose uh -huh. të ruzëve të barda, që rritë bashkë me sedimentin, nëse kanë hyrë agjet të huaj në trup dhe trupi është cënuar nga infekcionet të ndryshme vëja. Mm -hmm. Ke njërës që huaj nga, nga infekcione kronike dhe shpesher të këta kur bëjnë recidiv ose kur futet në temperatur të lartë së mundje veshkash ose së mundje tjera që ka që ka inflamacion të shprehur, kërkohet të qikojt edhe edhe proteina reaktive. Mm -hmm. E cila, në qofës është bipes, ka probleme serioze me infekcioni që është në trup. Vim të këferitina, e cilë është proteina e mag magazinimit të ekurit bon. në gjak. Qëllë është të roli i madhë i kësa e feritinën gjatë shtë zanis? Ju e theksoni dhe e kontroloni gjithmonë të pjesë. Unë mendoj këtë gjë. Një mjek, nuk po them për specialistët, sepse specialistët hematologët e kanë në natyrën e vetë, Po një mjek i përgjithshëm, ose një mjek specialist që nuk është hematolog, që të marrë një informacion mi smundjen, mm -hmm. nuk po them kja në po mi smundjen, duhet pa tjetër dhe me pa tjetër që të kërkoj feritinën. Feritin është shqip do të thot protein e hekur të njakë. Mm -hmm. Dhe është përbërsja kryesore e hekurit në qofë se do nga përkëthenja akoma më mirë, ti bëja një përkëthim më të thjeshtë, atere, fe, feritin e mija është dyqani i hekurit që ke tim trup. Magazina. Ose është frigoriferi, ose është magazina. Mm -hmm. Kështu që, kjo vërtet ton, dy gjëra, e para, nëse feritina është e lartë, të regon që kemi hemosideroz, pa. është i gëmbullim i hekurit në mm -hmm. mërqinezet, kemi një rritje të hekurit në gjak dhe nëse është e ullët kemi anemi feri prive, pra. Nga mungesa anemi, e hekurit. Në shtetë zani janë disa lojës, mm -hmm. nuk lojës. Êshtë anemia feri prive, feri prive, më fali, është anemia nga mungesa e hekurit, hekurit, e cila mund tjetë preexistuse për para barës dhe bara e rëndon, ose mund tjetë feri prive që ka qenë normal dhe bëhet feri gjatë Aha. barës. Por dhe anemit feri prive preegzistuse janë shumë të rëndësishme. Êshtë anemia megaloblastike e cila fut në tërsin e vetë mungesën e acidit folik të vitaminës B1 dhe të vitaminës B6 ose të piridoksinës. Dhe fundit, ka anemi në shtatë zani, vetëm nga mungesa acid folik dhe vetëm nga mungesa e peridoksinës ose vitaminës B6. Dhe kjo diagnostikohet duke parë pasyrën e qakut, duke parë eritrocitet. Një sy i laborantes së specializuar vërteton që këtu kemi një anemi feriprive ose një anemi nga mungesa. Ka shumë njerës që unë kam një paciente për shumë të që duket shumë palide, shumë e spet, mm -hmm. dhe që feritim e kishte në qide ca. Mm -hmm. Dhe kjo të regon që ti nuk e munges hekuri, pra dhe po të janë të mbushua, dhe ajo mm -hmm. ishte e lindur me një defekt nga munges acid folik dhe vetim për dhe mdhe. Por, ndërko që ju mund të bëni një kontrol të gjakut, të hemoglobina, mund të dali mirë, dhe ndërko feritina mund të mos dali dhe aqë mirë. Ah, kjo po. Tani kjo ka një gjë. Kjo është... Pra ndaj dhe thash, i mendoj që ju këm gullni në kontrolën e feretinës. Këm sepse unë duat të them dhe atë që thash në fillim, që është protein, është protein, dhe proteina në esencë është eksistenca e jetës të tokë. Pra, njëri ju, organizmi jonë ka 75% ujë, por eksistenca e jetës është proteina. Ndërpresim bësitëm për një apsirë të shkurëtër publicitare dhe këthejmi pas pak që ndroni me ne. Jemi këthërë sërish në studio, në pjesën e dy të programi doktorin në familje në ekranin e të vështatus. Me mua sot të fëtuar është doktor Shkëlqim Balili, doktorisht shkencave mjekësore, mjeki specializuar për obstetrik, ginekologi, diabetologi dhe ekografi, dhe së bashku po flansin për animin gjatë shëzanisë. Në pjesën e partë të programit rëguar qëfar është anemia, elementet kryesor të gjakut që të regojnë prezencën e anemis, rëndësia e kontrolit të vlerave të retikulociteve, sedimentit, proteinës pëcërë aktive dhe feritinës. Fajzdojmë bisedën me doktor Shkëqimin. Doktor, qëfar është elektroforeza e hemoglobinës dhe ku qëndronë rëndësia e kontrolit të këti elementi? Mm, po, është vërtet. Ne kemi në në egzaminimin e gruat shtazane, në shtazani. Dhe me thënë, idealja, idealja, dhe sidomos për kote koht që jetojmë të një, aktualisht uhum. që jetojmë të një, ideale do të ishte që një qift që dëshroni një shtazani duhet të paracitë është ke një mjek specialist, gjenekolog dhe referonte, që ne kemi dëshirë për të kryuar një shtazani. Ata e kanë vetë në dorë se kur e këtë duan, por kjo do ishte e idealen se pse ne, edhe unë e kam cituar dhe për para, dhe për para njësa her. Ne i bërë er, një program të plot për prekoncepcionet. Duhet mm -hmm. që në fillim fare të shtazanis, bara dhe shtazania do tjetë e programuar. Pa. Dhe duhet të bëhet një vizit ke mjeku për të parë gjëndjen shëndetsore të nënës dhe gjëndjen shëndetsore të babajt. Të sepse, qëfar do të praktikë? Unë kam parë shumë raste këto këtë fundit. Mm -hmm. Bëhet një das me madhe, me miliona euro, dhe linë fëmija i keqformuar, formuar, dramë familjare në fund. Mm -hmm. Dhe faktikisht kam të ashtë duke ndjekur një rast që shumë të lidhur me shtatë zanin, naturisht, në shdurat e zotit, por, pa pritër pa kujtuar, në një inkubator shumë special, si shë rusi, Fëmija, gjesht në tja, i pushon zëmbra dhe vdes. Ka luar një dram familjare. Dhe kjo erdi për pasoj, sepse ajo kishte një problem të cili du është diagnostikuar përpara. para. Pra ndaj, lidur me këtë, në këto examinime që duen bërë në konsultën në për para, ma ndej ne në, në e, si të themë, programin e ndjekjes të shtadzanis kemi shkruar dhe kemi thënë analizat e, trebu, e analizat që duhet të krujen për para shtadzanis dhe kjo hemoglobina hemoglobina kyn, në analizat që duhet të krujen për para shtadzanis mm -hmm. ku e ka vlerën vlera është sepse kjo diagnostikon së mundjet hereditare ose të, të lindura që është mm -hmm. trepanocitoza mm -hmm. ose që janë aktualisht fëmijët që gjatë jetës tyre kërkojnë të marrin gjak sepse kanë një defekt genetik ose quhet hemoglobina në formë drapri, të kanë një defekt genetik të lindur, siç janë ca zona të lushnjës të fjerit. këta. Është anemia pra, talasemika që ne e quajmë, anemia mesdetare, major dhe minor. Po. trepanocitoza. Mm -hmm. Kjo diagnoz, kjo ky ekzaminim bën diagnoz. Pse? sepse vënë në pahë dhe examinon, diagnostikon prezencën e hemoglobinës adulte dhe hemoglobinës fetale. Pra, hemoglobinën e nënës dhe hemoglobinën e fëmijës. Dhe kjo bëhet këtë dy bashkëshorëtja dhe bashkëshorëti, dhe kjo vërdeton që duhet jetë një shifër minimale për adulten dhe një shifër 93.5-95% për adultin. Mm -hmm. Nëse këto marin pjesë futet adult, e fetalia ke proteina adultet e ka nëna në gjak, atere mund të ndodhin proteina, ndodhin probleme të anemive të lindura. Dhe këto janë tash hereditare dhe që kanë të bëjnë me mutacionet kromozomike të mashkullit dhe, dhe të femrës. Pra ndaj neve... Duhet të pak që një nga prindrit mund të ketë... Të dy, të dy, të dy. Jo, jo, them që një nga prindrit po, të aket, mund të ketë po, minore, po, këtë të alasemin, por po, prindit tjetër po, mund, të mund të mos të ketë. Mund të ketë. Varet dhe... Dhe, se të thashe shikot, falë varet. Rëndësi ka që kjo analisë duhet bërë të gruaja në mënyrë imediate si që duhet bërë kjo, kjo, duhet bërë pa tjetër një analiz tjetër shumë e të që është torqi, mm -hmm. që e ja kemi thënë dikur për para, si që e analiz që është hemoglobinë e glukozuar, si që është hëbasi njëshë ose e, e, hepatiti viral BC, si që është tjera analiza, të cilat vërtetojnë. Dhe e dyta, që do dalim sot kemi një tem të voglë për këtë, e dyta është që në rastet e profilaksis për një keq formien fetal, një grua që vjen, duhet të marri një mjekim tre mujor me acid folik për para. Fa. Pa. Dhe tre mujor braba. Uh -huh. Sepse kjo ka një, acid folik nuk është vetëm vitamin antialimike, po acid folik ka një veprim të jashtë zakonqëm, shumë pozitiv në mbylljen e tubit neural të embrionit që ka të bëj me parsën kurit me spina bifida mm -hmm. dhe me atë që quajmë ne së mundet dhe trurit që mungon në njërë hidrocefal, që mungon trurin në, në ose anencefal. Mm -hmm. Kështu që e, defektet e bëllës trupit në oral kanë të bëjnë shumë dhe gjithë të tjerat me vizitën e parë. Dhe në vizitën e parë, gruja duhet të bëjt 13 analiza dhe buri duhet të bëjt 5 analiza pa tjetërë. Kur ju doktor e qoni anemin gje shtadzanis anemi fiziologjike, në cilat vlera, në cilat raste? Po, anemia fiziologjike ose anemi e shtadzanis, mm -hmm. që e të shpesh anemi e po. shtadzanis, kur grua e ngelet shtadzani, ne i themi shtadzani, po. i thonë gravidancë, i thonë barë, populli i thonë barë, ka njërë me barë, edhe u kam të në ka njërë me barë. Këta është i barë, a nuk është drut që shkon pëllë, i bat drut këtu dhe ka barë. Kjo barë është fiziologike. Dhe kjo barë fillon nga respiracioni, zëmbra punon më shumë, oksigen vjerë më shumë, sepse ritmi ndry, ka ndryshime fiziologike të organizmit femëror, por ajo që duhet të eksoj është rritje e fluksit plasmatik total, rritjet plasmajakur rritet sa s'qe likideve të gjakut, rritet filtracion glomerular, në gjitho minut shko një katër të gjakut në dhe rritet filtracion i urinë të gjakut, mm -hmm. këto rritje të dhe likideve hollojnë elementet e gjakut, hollojnë elementet e gjakut, dhe por ama ka një gjë, hemoglobina nuk do tjetë me ullët se dhjetë, dhjetë i më dhjetë, Po që me ullët së dhjetë një ne kemi, kemi anemi. anemi. Po në kontekstin e përgjithshëm, quet një anemi fiziologike, se dhe rëzunat i ndryshimeve fiziologike, po. kërësisht të uh, fluksit plasmatik, të filtracionit, të, të dërshon gjaku, rritet sasia, rritet frimaria, rritet metabolismi, prodhojnë hormonet, indore dhe hormonet e tjera e dherën dhe gjatë, që që pëson një e quajmë ne evolucion biologjik. Ose më mirë ta them shqip, që shtatzania e lulzon gruan, pra mm -hmm. e lulzon. Lulzon. vlerat kur them anemi fiz, uh, fiziologjike është kur vlera duhet të jetë poshtë 10 deri në atëre nëse 7? hemoglobina, nëse hemoglobina është poshtë 10-s, është anemi nëse është dhe ke dhe ke nënta, mm -hmm. është anemi. Ruhet pa. paka shumë fiziologike ke 10.5, një mdjetën. Po ama, po që se është në tik 8.7, është urgjent. është anemi godjarë. është urgjent, anemi grave. Anemi, anemi një rënd, një dhe kjo anemi e rënd, mm -hmm. er ka reperkursione shumë të rënda të këfëmijet. Pa. Po vlera e vitaminës B12, ju në athatë paka shumë për atë qitin foletën, a thëmë edhe pak vlera të vitaminës B12. Ta shi, vitamina B12, so c'janë kobalamin, a që qëtë, është një vitaminë e shkëtyër, jashtë zakonçme, e do më dhe ka një faktor, është një gjë shumë e rëndësishme, sepse shumë njerës që vujen nga, nga mungesa e vitaminës B12, duhet të kenë në stomak një faktor endokrin kasti qëhet, që të mm -hmm. absorbohet, të absorbohet. Pa. Pra shtesh vjen nga mos absorbimi i mirë. Nga mos absorbimi. Ndodhet shumë pak në, në këto lëndët e tjera, të ushqimore. Mm -hmm. Dhe ajo që ka rëndësi është, shimit. është e vetë një vitamin që ka kobalt. Pa. Që ka mineralin kobalt. Dhe që ndikon shumë në anemi. Mhm. Mm ajo regulon hemoglobinën, ajo rritë hematokritin, ajo rritë eritrocitet, dhe ajo ka një vlerë shumë të madhe, sepse ajo ullë një homocisteinën, është mm -hmm. një aminoacit, një enzim që quet homocisteina, edhe me dëgjëm e vëmëndje. Ha. Një hiperhomocisteinemi është mm -hmm. shkak për artriosklerozën e koronareve, për trombozën e trurit, për trombozën e të gjithë arterjeve që ndodhe në afra aortës, si dhe për shumë problemet të tjera drejt mos mjekimit adekuat të një anemije. Pra është mjë e rëndësishme. cishme. Në. Mm -hmm. Pastaj ka të bëj me humorin, sepse ka të bëj me serotoninë dhe me dopaminën, mm -hmm. ka të bëj me vitalitetin, ka të mm -hmm. bëj me pabjen, me likurën, me flokët, me... Mm -hmm. me, me regenerimin në organizmë. Po ka që vlefshme është dhe piridoksina. Piridoksina, jo vetëm që uh, jep efekt dhe kjo ke homocisteina, dhe me duke ullë homocisteina, por dhe duke rritur këto hormonet e lumëturisë si që qëhet, mm -hmm. serotonina që qëhet hormoni lumëturisë, lum edhe i dashurisë mund të futët, dhe dashuria. Këtë dashuria futët në shumë oksitocina, po edhe serotonina është ajo kur njeri u është i lumë tur dhe qesh, dhe me thënë, dhe duhet qesh disa herë në ditë, sepse një qesh jetë të shtot tre minuta jetën. Dhe të jesh i qesh. Kështë që, e, kjo ndikon një vetëm ka, por është dhe një fakt, që kemi anemi të veçant në shtadzani vetëm dhe vetëm nga mungesa e piridoksinës, vitaminës vetëm, më gjarë. Një tjetër faktori rëndësish në medikal në, i pyridoxinës, është sepse ajo jep një përmjërshim të jazakon që në sistemi nervore, në dhimbjet nervore, në sistemi nervore periferik të patskurizit, të, të dhimbjes të tjera nervore të trurit të këmës, është shumë e mirë. Dhe veç kësaj, ajo ka efektet të mira pastaj dhe në gjenerimin e trupit dhe në mjekimin e, e anemisis, tasht që është, është Êh, është një preparat të rritë që ka dalë të ashti vitaminik, oral të qëhet që ka B1, B6, B12 mm -hmm. dhe të gjithë gratë duhet të marit Doktor Shkëllqimi, ne ime në minutat e fundit të programit dhe isha të nga të regon një shkurt në cilën periud të shtadzanis vijen e reshënjat e para të anemis po, atere shtadzania është një një gjendje fiziologjik e organismit dhe cila ndajt në tre periode. Tre mërë i parë, tre mërë i dytë, tre mërë i tretë. Zakonisht, në tre mërë në tretë, në tre mërë në dytë, do vendhen nga mosha 26-27 jave fetusit, ose shtatë zanis, kur kërkesat e fetusit tashmë Rita. janë në të rritura, mm -hmm. për glukoz, për proteina, për lëndu shqimore dhe për hekur, hekur mm -hmm. ishkresori, atere duhet filluar suplimenti fiziologik. Gjdo grua duhet të marri suplement. Me acid folik, me vitamin B6 dhe me hekur. Këtës duhet të harojnë gratë. Mm -hmm. Kungele në shtatë sepse nuk janë të smura. Fiziologia, ajo shtatë nuk është smundje. Por, do suplement. Nje, ne jemi të detyruar të bëm një program të tërë për të vazhduar se kemi shumë për të të reguar për anemin, shënjat klinike, pa, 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 si pa, diagnostikot, mjekimi dhe shumë e shumë tjera. Të falenderoj shumë për prezencën dhe këshillat që ndatë sot me ne. Edhe unë një falenderoj të gjithve juve edhe sinqerin që jam shumë i knaqër që jam në këtë studio me ju. Për gjithë ju që jeni të interesuar, doktor Shkërqin Balirin e gjeni pran klinikës të ti private Alfa në Lundër me numër kontakti 069 0 6 19 Bashme doktorin do të takomi në programin arshëm. Dere atër, miru pafshim.